Kjo është gjithçka ofron liçeni Fierzës ditët e fundit për gjithë vizitorët e saj. Me shtimin e prurjeve të ujit në liçen është rritur edhe niveli mbeturinave që lundrojnë në sipërfaqen e saj, një situatë kjo që po kthehet në një traditë katastrofave ekologjike që ndjekin njëra tjetrën në liçenin e Fierzës. Duke denoncuar produktin zero që kanë prodhuar takime dypalshe mes Shqipërisë dhe Kosovës për dhënien e statusit zonë mbrojtur, shoqëria civile në Kukës ka bërë apel që liçeni të Fierzës t'i përcaktohet një pronar, pasi sipas tyre ende nuk dihet se cili institucion vendor apo qendror duhet të merret me menaxhimin e kësaj prone publike. Mendoj se duhet të ketë një pronar liçeni i Fierzës, sepse ashtu do të ketë edhe përsi direkte dikush dhe mund të ndryshoj situata. Ndërhyrja në këtë rast duhet jetë shumë komplekse, sepse po flasim për një pjellë shumë të madhë. Ndërhyrja duhet drejtohet në gjitha drejtimet, që do të thotë edhe në Kosovë, duke qenë se edhe një pjesë e mirë e ndotjeve vinë nga rrjeta e drinit nga ana e Kosovës. Ndotja në liçenin e Fierzës është një histori që përsëritet prej disa vitesh, ku pjesa më e madhe e mbetjeve vinë nga Kosova përmes lumit Drini i bardhë, por edhe nga Maqedonia përmes Drinit të zi.